nëse i bëllë, ma kesh do tjetë. Mendojmë se kështu që ka bëjmë në mërë. Ma vejmë të tjetë pas kalem të vëmë. Të regulare janë njërit e hapura, përveç ose mendojmë që duket të obiu të një që tjetë. Ma vejmë të hapura. Ok, atëre mendojmë, profesor Vjedeshtë për qështjën e profesor Simonit. Unë dashta më ndërlidh, me qenë se profesori ka punime që qenë ka dhe prezentu si Kosovës, edhe duhet pa tjetër me llogarit edhe ato si projekt, si punim shkencor, me vlerë, do të llogarit edhe mendoj që do të kaloj profesori, do të avancohet lidhjen e profesorit të rejtë. Ne jemi ata të cilët duhet ta suportojmë të shëndrojmë hapa një personi i cili qatë shumë ka kontribu, edhe është këtë i relevant që tash më fillë numër për kvalitetën e segmentet e tjera i ka më shumë se që duhet. Edhe nëse e komparojmë me dikën përpara, që është avancu me vetëm 5 punime pa asnjë kvalitet tjetër, atëherë do t'i shkaktojmë shumë patricik madhe, përvej kur jam kundër që në favorin në mbrojtje, pa tjetër, në çdo kush. Po, kjo edhe njëherë arsjell tek fakti se të duke në qendër të Prishtinës dhe marrësit shumë ta pas të mos në fushën akademike në sferën e mjekësisë, për faktin se pjesëmarrja në një olimpik multicentrik ndërkombëtar i 50 vende, ku normalisht përfaqësuesi i Kosovës nuk mund të jetë autori para së korrespondencë, janë zakonisht investime financuara në miliona për Bashkimin Evropian ose vende të tjera, atëherë e vendos në një pozitë shumë pavarësishme, sepse politimi multicentrik dhe çdo vend botës ka vlera shumë peshka krahasuar me një punim shkencor pa individual ose një grupi të ndërhunikuesve. Pra, kjo është një çështje që me të vërtetë kërkon çështje imediate në adaptimin e statutit kulturor, politimin multicentrike ndërkombëtare duhet vendosen në marrjen të rëndësisë së politimeve shkencore. Unë ju ftoj të gjithë anëtarët të lexoni një shkresë, keni në dokumentacion. E dërguar nga Ministri i Arsimit
efektuar pensionimin e tij, duke mos e zgjedhur në fundin e një. Komisioni ka shkruar një dokumentacion e konstaton se kandidati nuk i përshtatet të avancim, por mendon se në këtë rast ekziston mundësia të mbetet në fikë të njëjtë profesoria aktuar, pas mbështetjen e një në shkallë të statutit të UP-s. Komisioni mendon se kjo mund të jetë përfaqësuar në raport me kundër kandidatit pjesë momentalisht anëtarë në asistentit apo nuk kanë të jetë fare. Sidoqoftë, në çdo reformë për shkak të kompleksitetit të kësaj gjendje, Komisioni i Ankesave konstaton se Këshilli Mësimor është instanca e cila mund të bjerë vendimin e drejtë, duke pasur parasysh edhe faktin se në disa aspekte këto ankesa i tekalojnë mundësitë dhe kompetencat e Komisionit të Ankesave. Mos i vetë është ankesa të tjera se përpojnë një tjetër. Po, asistent doktor Lulzim Kameri pretendon se i plotson kushtet për zgjedhjen e këtë pozitë dhe kundërshton raportin e Komisionit të Zgjedhjes që mbas batimin e dispozitave të statutit dhe të drejtës materiale në përputhje të gabuar të gjendjes faktike. Komisioni për ankesa konstatoi se duke mbështetur në nivelin e statutit të statutit të UP-s, kandidati nuk ka përfaqësim profesorëve në zgjedhje apo avancim. Ankesa tjetër është asistent doktoresha Aurora Bakalli, e cila po ashtu pretendon se i plotson kushtet për zgjedhjen e këtë pozitë dhe kundërshton raportin e Komisionit të Zgjedhjes për mos batimin të dispozitave të statutit dhe të drejtës materiale në përputhje të gabuar të gjendjes faktike. Komisioni për ankesa konstatoi se duke mbështetur në nivelin e statutit të statutit të UP-s, kandidatja nuk ka përfaqësim ndaj profesorëve në zgjedhje apo avancim. Doktor Gaim Zashi, doktor shkencë, pretendon se i plotson kushtet për zgjedhjen e këtij pozitë, kurse Komisioni për ankesa konstatoi se duke mbështetur në nivelin e statutit të statutit të UP-s, kandidati nuk i plotson kushtet për zgjedhje. Dhe ankesa e fundit të kësaj rëndë është doktor Adin Kastrafi, pashtu doktor Adin Kastrafi, doktor shkencë, pretendon se i plotson kushtet për zgjedhjen e këtij pozitë, ndërsa Komisioni për ankesa konstatoi se duke mbështetur në nivelin e statutit të statutit të UP-s, kandidati nuk ka përfaqësim ndaj profesorëve në zgjedhje apo avancim. Këto janë të gjitha ankesa se këto rëndës Hapi debatin. Mendoj se kena s'ma përcime në bërë të kërëjnë të diskutër. Është vetë konkursin që i hapu për profesor projekt. Kandidati që konkuron është profesor Binotina. Edhe nëse nuk i profesor kushtet, nuk ka zirë në zirë. Edhe të ka i profesor. A mendoj për kandidatët i përvejnë që në bërë ankesa, hapet një konkurs shefi katedrës. Hapet një konkurs edhe të konkurojnë. Mendoj se në pjesë nevojë për ta kandidatë të aplikur. Mendoj se në ashtu me marë, kandidati është përfiri matë lartë, nuk është përfiri bifiri ne. Së në dizet në ka profesora, edhe është i paraparë për profesora Bilatë. Mendoj se është paparisje. Edhe kemi diskutu disa herë. Mendoj se profesora duhet i përshon kushtet për dizet në një. Nuk e shohë të arsyshme, është në të mendoj të diskutojnë, shumë herë kemi diskutu, mendoj dhe për kolegët tonë të shkojnë dhe në telezonë dhe në shumita, ma vjetër i bosh kolegët. Këtë mënirë mendoj të zjedhëm edhe i përcjellim mënirë në gjorë kolegët, po të me i përcjellë si do të ta kanë kontinuaj në universitet dhe shohë të arsyshme që këtë aspekt do të respektohet mendimin në komisionë dhe shkallaj mendimin që profesorët ka në mendim të recenzat pozitiv për kandidat tjetër, por është për asistent profesor.
ka mesafie. Dhe ka me ka me të lidhë shta, edhe në këtë më këtë së të dhe që nuk e ka të mesafi, të kush në kënë në ujtë branë të këtë, o adër në mëzirë të kush në branë të këtë. Kështë në s'ka më dhe kandidatës të cilët nga i kemi shumë të reprezentantë se gjitha pika i këmbush kriteret ma mirë se profesor Bush. Ka të në reprezentantë të parë, profesor Bush e ka të tezi parë. Ka monografi që në nëseta. Sigurisht besu kushtë të profesor Bush për muzirë profesor e regu, pa hezitet, qësh këtë komisionja ka shkujt në me për mua avancu, dhe ja që në shkujt të zëndërën për mua avancu, sepse normalisht nuk në në kolegë me asë. Nga ona tjetër, ne kemi shqyrtuar në mësi tjetër kështu, edhe kolegiale në mësiote që në këtë recenzion, dhe në qëtë se merë vendimin që shtashme në shetë që se ka mazime, që shtu i recenzion, nëse shtu i shumë një. Profesor e Bush nuk përndohet asë një cent, se që është vendimi kriminalistët, se dhe dalë pension në një këtohë. Atë vendim së në të gradë dhe panja aspektorit asë një. Është vendim dhe të qitë kriminalistët. Dhe, pavarësisht votimin nga dekanat, nga këshilë, dhe njërë për shumë, profesor e Mrush Kryzi, dhe dajnë pension në fëllët e shtator, si profesori asosuar. Qështë do që të potojnë, i regullë së mëndohë, me basë qatë lejë. Nga ona tjetër ne do të kemi përgjithësi edhe penale, se ka që është një asien të përgjithësi dhe sashna, që të mos t'i bëjmë qëtë tjetër. Në qovë se nuk votohë propozimi se doktoresha Venera Ibrahimi, Venera Muharremi, Berisha. Atëherë ne në vetëdije po e dëmtojmë dita. Dhe dëmtimi dikuj është vepër penal. Po shkaktojmë dëmë. Do të kemi kujdesshëm që mos shkaktojmë dëmë. Në këtë rast, asaj shkaktojmë dëmë, në ndërkohë që postin e të vanda në ndërkohë dhe buxheti i Republikës Kosovës nuk kontrollohet asnjë cent. Dhe gjitha këto i kemi pasur. Se unë më marrë në statë marrë, se unë më nuk flasë në këtë qështë. Vështë për du me tonë rëzymja një, dhe pasaj është e drejta po me folë, dhe po të qështë të marrë, nëse kam pesë, për unë dhe të protek qështë e kam shkujtë të zenzirë, se e di që kam shkujtë me kujdes, kam shkujtë kada kanale, kam shkujtë me konsultat juriste, me konsultat që statutit e kam të gjithë që nërë, dhe lunimë të lirë, qështë da në dhe gjithë kush e ka përgjësime, unë e kam përgjësime, edhe penale që që kam shkujtë të zenzirë, jo e kemi përgjësime, edhe penale, por të bëni të në tjetë. Ta në verë, në s'kam në Më intereson dhe shumë një pyetje të apis direkt të sarë në komisjon. Konkursja është i hapur për 5 arsimtarë. A kemi kandidat tjerë që këta kandidatë që janë mbetën në dita të zirë. Pse këta kandidatë nuk kemi bu kandidatët më të rinë? Konkursi nuk është transparent, nuk është për asistent. Ata ja përgjësime? Jo, vesh pa. Pse kandidat, që për shemë dhe kemi profesori, sulë, që kemi kandidat aty që i ka 5 punime. Pse në vetë të akinë të izere i në këta? Ata ja përgjësime? Ja, po mjatë në mejë... Jo, nëse në dhe të kjo është problemi. A po më si që në ka bëjtu dhe ma në mjatë si të ja përgjësime. Kandidatet e tjerë, që kanë konkuru, që janë një qatë, e kam shkruar një fjallin, nuk i lëtsojnë kriteret për në zirë profesor asistent. Nuk i lëtsojnë. Dhe gjithë e kanë, se shiko të ashtë ne, tu në kemi në vërë në tonë, në bushë në në sovë, me thonë që unë ka shumë kesë, kontrërim, unë ka shumë kesë i profesor së gjënë në zekë, nuk unë me shkujt për komision, edhe pse i mundu me sot është me shkujt, por statuti më thotë i pas 5, a i pa 3. Nuk unë, pa ka brunda dhe që është korespondent, e kemi zirë që nuk është me kandidatet tjerë që mi konë meqë, më rishë, nuk statuti për zirë, për gati i ka nja 7 pika, 8 pika, të me kujdes. Veç një pik nëse nuk e plëtësa. Dhe gjitha tjera, për nëse i plëtësa dhe fish, ajë nuk i plëtësën pushtet. Do me thonë, dhe gjithë kandidatet tjerë, e kanë një pikë që nuk i plëtësur. Me tja, nga ka revisu,
përgjigje për secilin pastaj servit të ta si penale se asnjëri nga kandidatët tjerë nuk i përson të gjitha pika. Se ka bërë me vetë dije, kemi statute dhe përgjojnë se nga përrej këta është punus i malë për fakultetin tonë. Nëse ka bërë me stoleta, po ka bërë me vetë dije, që mund ka bërë njëri parë dije, pa skondit, nga përdim detalet edhe po vëtojnë. Jo për atët, ju kësha lutë, që kjo rasti që tu që po thonë, do të i dalë dy faza, dy rëpsine, në në rase të disutë. Po jaroj me dhe, s'ka e mrusha, s'kyda, s'kos. është do respekt, me qenë për vend një punës. Artika ka qenë kalumë, që i faktit do matri, vërë vjetër, po tash ishtë dru ligje, që ku lidhe i paratrikat e lidhe, që ma konkurs për avansim, s'po dhe të nështë konkurs për pësim dhasë, ku do të ashtu ishte. Dhe në basë kushtëve, atëherë dhe zjedhë kandidatin. Nuk ka qenë praktike, nuk është e vështirë prej si janë prej të tretë se një kandidat i ri me qitë një vjetër. Por këtu është një rast tjetër, sa e di unë, korrigjorin e se gaboj. Një profesor që shkon për zonë, ku shkon nuk di asë ato, por nëse ka biti akademik tjetër, e ma automatizme dhe një vjetë shkon në majtë pësimu. Po shta shtu. Ka shtu s'di se këtu i zdashtu në askeru sekretarit, antioritike dhe nuk po i di. Por, nëse shkon tas të kjo rast një dytë, ku shko ma i mire, atë mund diskutoj. Për rast e profesorët e mrush, edhe nëse zedhe, edhe nëse nuk zedhe, në atë vend kosht, hajde dhe me 31 shtator, po thonë, dhe sa e di unë, juridikisht, dhe me 31 shtator, hajde është mardhanët, në qatë vend punën, nuk damtohet kur zonë. Nëse zedhe taj tash, e deri pension, se di kur deri, po deri tash, qëka pas taj? Në dhëmë përsërinë në konkurse për tjetë veç është penzinë. Mund kujtohet në stacionet ka lume, ke pas të rast shumë gjesh në kush ka qenë, nëse zgaboj, ka qenë ajo Drita Berisha, bashkë interno ka qenë. Një të rast. A është i një? Tash. Mos lume dy. Jo, unë e di që tras. Ka qenë Merita Drita, se ka ajo përsërish, ajo Drita, para 2-3 vjetës. Jo, sot është i vetë në tash konkursin e fundit ka qenë. Ka e përgjigje për Drita. Po, në legislacion të kalu ka qenë kjo, ka qenë një punë dhe kandidat, e bashkë profesori Mrush ka qenë komisionër të zhusë sa më kujtohet, edhe profesori Mrush këtë rast e ka avansur një kandidat të një. Sa nëse s'gaboj, ta është korrigjonin në zhvët ato, edhe meritë, na gjithë kemë pasë si kolege me zërë, po ishte problemi i moshës. Ndukët ashtu ka qenë, edhe kanë qenë kandidat në ri, ndukët, di. Kështu që
dera ti kem statute kem jaranie respekti. Propozimi e të mos të shkelim statutin ligjin letra. Çekash. Se përket asistentës drita, ajo ka qenë në konkursin e vitit kaluar, por në fund të isha në senat, menaxhmenti ynë, qoftë në fakultet, qoftë në universitet, është marrë në përfundim fazën finale. Ajo është refuzuar për shkak të notës mesatare. Asistent, qoftë edhe me doktorat, me notë mesatare nuk i rishit. Famat parasysh dhe asaj, me qenë se ishte para pensionit, ju vazhdu deri në pensionin, por ai kriter është pak absurd, sepse asistent me doktorat pa notë mesatare nuk zhvillet, ndërsa profesor pa notë mesatare me doktorat zhvillet. Ishte një absurditet, kjo po funksionon, ashtu e interpretojnë në senatin e fundit, ishte për një rast tjetër. Kjo ka qenë arsyeja. Profesor, diskutuar shumë rreth çështjes e statutit. Mendoj se po shihet, duke po shkele, duke po shkele. Nëse pas një propozim që personi adekuat për interpretim të ligjit në të këshillë është sekretari. Dhe mendoj që sekretari mund të më ndihmojë mund që është fakt në mendim tina, nëse ka diçka në nevojë shtesë ose nëse çfarë shtesë diçka në rond. ne këtu, si këshill do të vendosim aspektet akademike. Qoftë se juridike, nëse ka në universitet se e fundit që do të vendosë është universiteti. Prandaj në fund do të jetë universiteti fjalën edhe mbulesën ligjore. Ne jemi këtu të vendosim edhe çështjen aspektin akademik. Kujtohet që katedrat e fakultetit fizik gjitha ata në konkursin e mentorit të ligjit akademik kanë ndryshu në kërkesa të kuatetit. Dhe po flas në anën e logjisë, siguri ka gjetur një vetë kërkesa për avancimin e asistentëve, doktorat shkencë apo asistent. Mirë po, të gjitha kërkesat tona u refuzuan. Jo më sa në zanë ka qenë kështu. Arsyetimi ka qenë se në këtë konkurs nuk mund të hapin mjaft për reja të punës. Nëse ka bëj, ju lutem përmirëson. Do të thotë, janë shpallë konkurset vetëm për mjaft të punës, vetëm për rizvedje, respektivisht avancime. Do të thotë, nëse nuk ishte me qenë në avancim profesor të pushit, atëherë nuk ishte shpallë fare. Në plus, sekretarit në përmirësoj aspekt juridik të jurista të shumë finançë, jo po atër, a i konkurs të kishtë dhe fare. A nuk kupton kjo, të aspekt juridik, që ai konkurs është për profesor të pushit, avancim, apo nga aspekt juridik nuk e të drejtë të qitë, zgjedhje dhe avancim. Por nëse nuk ishte me qenë profesor të pushit, s'kishte ekzistu fare ai. Ashtu është vërtet. Ne kemi parë ne fillimisht kur planifiku konkursin. Nga menaxhmenti është kërku nevoja. Ne kemi kërku nga ju, nga shefët e katedrës, nevoja. Edhe i keni dërgu. Mirë po, pastaj nga menaxhmenti qendror është kërku që konkursi të jetë shumë restriktiv për shkak të kërkesave dhe rekomandimit të Ministrisë së Financave se konkursi duhet dhe i kemi një shkrim, konkursi duhet të fshi vetëm raste ku personave stafit akademik nuk ka skaduar kontrata dhe duhet hapur konkursi të dhe në rastet kur duhet të bëhet në program landët të cilat duhet të nënshkruan dhe programet të financuar akreditimit dhe kanë probleme akreditimit. Të tillë me akreditim ne kemi pas problem në infermieri, në mami, dhe në fizioterapi kemi nevojë për kuadër. Aty na kanë leju raste tjera, vetëm raste restriktiv, sa ma shumë e qenë restriktiv, do me thanë, u ka dalë dikush pensiones, do me thanë munga në vërtet, ose dhe në parimore aty persona në stafit ju ka skadu kontrata dhe duhet tjetë një kontrata. Dhe tani, me një gabim të administratës tonë, personave të cilët një vit para se të skadaj kontrata, ka qenë një vendim direktori që nuk hapë konkursit, por është hapë. Mande kemi diskutuar në nivel qendror dhe mande e dhanë idejen menaxhmenti qendror që edhe këtyre
patologjike, edhe ishte për fiziologji, edhe është për interno. 4 vende ishin të cilët me gabim ka dalë konkursi, ata ishin në kushtet tjera. To ishin mjekësi interne, profesor Rushi, profesor Mehmeti në kirurgji, profesor Isha Ganimeti në fiziologji dhe profesor Ymer Meka në fiziologji. Dhe të gjithë menaxhmenti qendror e lejoj që edhe ata t'i nënshtrohen konkursit, në qoftë se i plotësojnë kushtet të avancuar, nëse jo, rishë ashtu. Të njëjtë e kanë situatën të gjithë. Profesor Mehmeti nuk ka konkuru, edhe aty pyeti profesor Asani në konkurs, sepse edhe ati kishte skaduar kontratë, pa nuk ka të bëjë me pensionim. Kurse mbeti profesor Meri në patofis, fiziologji patologjike, mbeti profesor Isha Ganimeti në fiziologji dhe mbeti profesor Ebrushi në interno. Këta të tre kanë statusin e njëjtë. Janë afër pensionimit. Do thotë, ose tu pat profesor Meri, si kjo që pat po ka punoj, kishte punime dhe u propozu të avancuar. Ndërsa profesor Isha Ganimeti në dhe profesor Ebrushi nuk i plotësojnë kushtet për të avancuar, por i plotësojnë kushtet për të rinjë sipas, domethënë në qoftë se mirë standarde e njëjtë për të tre. Kjo është ajo përgjigje profesorit. A ka diçka të tjetër në sekretari? Lidhje me salimin nga autorë dhe punimit në shkak të kabinit të nga ana administrative. Konkursi që është përku nga ana e menaxhmentit pas të takimit në kolegjium në dekan, nga ana e dekanit ditën e parë që në gjithë lista definitive të gjithë personelit të akademikë të cilëve ska të kontrata dhe u shpallë konkursi. Në atë takim nuk po diskutu kush cilën kuj ju ska dënive për po anë po blava. Ditën e nesme ne kemi atu listën dhe në një një zyrtare se personelit kuj ska të kontrata. Pa i dy avë në të ta është një zyrtare se personelit akademikë të cilëve ju ska të kontrata pas në vitin mos të procedurë. Dhe lista ka shkuar është ato nga ana e menaxhmentit të ndërtuar. Pas publikimit të konkursit nuk ka mundësi në konkursit. Si të anësi. Sa i përket çështjes së zgjedhjes, Komisioni Recenzimit, që ka dhënë mendimin, a ka dhënë mendim pozitiv apo negativ, a ka dhënë drejt apo jo drejt, po çështja e Komisionit vërsus, po nuk mundi të ashtu çështja e kontratës. Profesor Azeni që pyeti ai kush ka dhënë kontratë te dita e vitit. Profesori ka dhënë kontratë në 2007. Final. Edhe gjithë profesorat tjerë që ka dhënë konkursi për 4 lanë. Ku janë e, mujnë e 5, 7, dhe mujnë e 8, në sa vëjtojë. Ta shkumë të fishë për marë shkëtimi. Sa e përket, çështjes skadimit kontratë me vendim kriminalizit, thotë në qoftë se nxan viti akademik në analitë dhe në fide shtatorë dhe në torë kontrata efektivë. Ose të drejtë legjitime siç ose të nxënu profesorit një data në shkurt, dhe njëjtë e ka zhu drejtën dhe në fide shtatorë. Në vendim kriminalizit ka në vendim të elektoratës. Sa e përket është kandidat, dhe në kundër kandidat dhe Komisionit të Cenzurës u shtirë në këtë pare, që kandidatja është kandidate të nxënor dhe profesor kandidati e në arsitim. Komisionit të Cenzurës të tunës me qëtëson të relanis në nërki. Nga propozit, në sa përgjitore. Jo, që ashtë përgjitën në pare. Profesor në Rushi dhe pak, dhe në ligjeresht ka për në punë. Dhe me të dhe shtatorit të drejtë në një legitimit nuk ka drejtë kushtja që nuk drejtë, dhe pas të garantu. Me kontrat, edhe me një ciklu përgjistafën tjetër. Sa e përket procedurat të tjera, në një shqipë. Atëherë, profesor Rushi, profesor Imeri dhe profesor Ganimeti janë njëtën situatë. Atëherë, pse dhe atyre, ato, edhe ata dy, i dashtë një avërdu kontratën, pra edhe të i pranojnë kandidatët tjetër. A pas konkurencë aty? Po flasë me këpër. Jo, a pas konkurencë, jo? Po, tash Komisioni e Cenzurës, aty ka dhënë mendimin, profesor Meri ka përkushtit për avancim. Edhe në këtë rast, sikur profesori Mushi të ketë përcuar kushtet për avancim, Komisioni e Cenzurës do të mund të shkel statutin. Komisioni e profesorit Ganimeti? Aty Komisioni e Cenzurës ka dhënë mendimin të profesorisht. Do të thonë nuk është shumë mendim tjetër. A ka tjetër interna, edhe para dy vite ka dhënë po tuja të mendim.
ka një fushë më të mbushur, profesori tjetër fushë, nuk duhet të lidheni shumë me kontrolle. Do thotë duhet të kemi një plan strategjik të zhvillimit të fakultetit të mjekësisë dhe katedrës, tani kemi të rregulluar, ne si katedrë, si shefat katedrës, duhet të dërgoni plane të lira të zhvillimit strategjik, që të kemi edhe sipas në fushave, se është mjekësia interne, vërtet jetë edhe për planit veçanta, edhe kirurgjia, këto dy lanë të mëdha të fakultetit të mjekësisë, të ketë edhe për urologji, edhe për abdominale, edhe për vaskulare, torakale, por ato duhet të parashiten. Mirë po, në universiteti kërkojnë strikt sipas fondit kode dhe sidomos në këtë fazë kanë kërku shumë të jeni restriktiv. Prandaj ne jemi interesuar që të hapin pozita të reja për të gjithë. Por në këtë rast është çështje e një parimi, do të thotë kemi tre kandidatë të cilët janë në një status, profesor Imermeta, profesor Emru Shpreziu dhe profesor Ganimeti Minci. Është e vërtetë se këtyre dy tjerëve komisioni recenzuesi ka shkruar recenzuesi, qoftë avancim dhe profesor Imermeta, qoftë dirigjeria. Dhe në këtë rastin tjetër, komisioni recenzues ka të drejtën ja ka dhënë, ka menduar se tjetër personali kushtet e ka dhënë për drejtën e vet. Po, apo i trajtojnë një lloj tre persona që janë në një status. Që ishte Furdani. Do vesh të pyetje kështu se ne po të lidhëm gjithë me Ministrinë e Financave, kupton që nëse nuk ka orë, nuk shpallë punës. Tu na rrezikojmë me orë nivel punë direkt. Kjo që pyetje konkrete tash për kush është shefi i internë. Sa orë keni krejt ju në internë? Shëmsedini, sa orë keni krejt në internë ligjërata? Do të na me ligjërata, po me që numër që jemi nuk I plotësoj këtë. Tash pyetje konkrete. Po supozojmë, institucion për vazhdojmë kontrol, e dem të zëmë automatizëm, tash shefi do të thonë ka nevojë për to as ka me angazhu apo jo. Ose ashtu. Tash nëse shkon ai pension, duhet të shpall konkurs I ri, po këto vetë ta lën Ministria e Financave, ose ashtu. A është ashtu? Edhe tash, ai thotë jo, sa veti profesora Kasa, 3 ara, 10, sa I zi, sa ori keni 5 orë për gjatë, nuk keni lëruar e hundi një mend punë të re. Faktikisht ti kandidatëri po e dëmë. Nëse është e rregull që përdo të thonë edhe është, po krejt këto probleme, po e tonë edhe këto. E vjedhin si specifike fakultetit mjekësisë se ne na ka vazhduar me juridik, me ekonomik, me doktrinën këto. Për arsye se atë iniciativë që kanë nitur me ato pretendime e kemi zgjedhur, për të fakulteti I mjekësisë do më pavarësu për Universitetin Prishtinë. Jo specifika, nuk është sigur motivohet tamam. Rap gjatë, dhe me 2 orë profesor rregull mund vajtojnë në konsultime e diçka në magistraturë, doktoraturë, kështu që me që të rejnë na kemë rrezikuar me tash ku shkon I meri për shembull edhe ajo profesoresha. As aty su garantohet, nuk shkon konkursin, ta po zgjedhën, shkon pension, s'kem nevojë as angazhim kur I humbi vend të reja kurs. Që tash e kemë shansën edhe të Ganimeti, por ka po shkuar ajo, me rrugë vend në kurs. Një e dyta. Komisioni I recenzues se votojnë na këtu me gishta, jo jem për ta. Çfarë roli ka komisioni I recenzues në këtë rast? Çka po bën komisioni I recenzues? Nëse komisioni I recenzues, çu ka shkruar këta, ka dhënë unanimisht propozim. E na po diskutojmë, e çojmë në Senat. Tash ka dualizëm aty. Komisioni I recenzues po tim, Këshilli I shkon në Senat, vendos ata edhe çfarë roli në komisioni I recenzues po ka? Pasaj që këtë komision që o formu për ankesa. Mirë që është, po s'di sa është konstatuta. Komisioni që zuse e bedim kërësor. Edhe me propozu për lisë dhe që komisioni që zuse. Komisioni për ankesa, komisioni recenzus nuk mundet t'i shërbet ankesa. Nuk mundet t'i një t'i komisioni, edhe ankesa edhe këtë propozim. Nëse si duhet këtë komision për ankesa. Po edhe s'ka pas dhe tonë. S'ka pas e kam formu, sepse në ndihmon Këshillit mi shërtu ankesa. Kush mi shërtu ankesa? Jo, dhe ishta shkur që është akadimusës, kur që është? Dhe shumë sa dhe s'ka pas. Mirë, unë e gaqë. Prandaj duhet gjithsesi ankesa të shërtohen në mënyrë të pavarur. Dhe neve në raporton. Ky Këshill mos e vendos për ato ankesa.
angesat por në material, edhe shikoni që ose keni vrejtje në shqyrtim të angesave, ju shëllbetos pastaj. A janë ato ankesa, a ka vepru mirë komisioni për ankesa, a ka qenë bazuara apo pa bazuara? Një komisioni pavarur, nuk mundet më bashka ka ndodhë, komisioni për kuadro dhe shkencë, edhe i ka analizu punimet, edhe i ka shqyrtu ankesa. Nuk mundet i njëti komision edhe për ankesa edhe platformën. Pra ndaj këshilli thonë vendosë. Ajo raportoj, ne vendosim i shqyrtu ankesat për të japim fjallën e ankesa se në shumë të lashe me këto, pa në tëre pas farë të shumë. Edhe të gjamë ka shumë zërë, ka shumë të shërë, edhe të dhej. Në zërë që i stavë në termë të rejtë paralele e dhita të rishës me e vështu. Nëse, në qenë këtore dhe të dhita të risha nuk ka të cuku që të muzela sistemi. Dhe ka rezultu të klasë të zërë në paleshë. Nësej së të të mështu. Cili nuk të përësën të që të muzej të sërtisë. Se pasi të nuk të pasë në gratë, nëse rëgjënëve së në përësë të në. Dhe, normalisht senati e ka zhjërë një njëri që i përësën të gjithë ka të në sydës, që unë jakëm shkruj recenzionin të të i përësën të gjitha këtëre, që të që ka përësu, dhe drita dhe isha nuk i përësën të tërë, për ne kemi pasë të votu, pak një rëdhe në të cikë të pritën, se të një pasë të rikë. Po në rrasë se nuk i përësën, do që kjo një namë. Të ka dhe kërë që nga të ka të të si të të të. E njëjta paralele është me Euroshkëzim. Euroshkëzim nuk ka monografi, se ka asë të të ka një kejtë të të. Dhe, a një nuk i përësën të tërë, a ju zirë profesor asistent dhe të një parishë. Masë më shqitë në të përën. është drejt, vesh në sekundë. Dhe, është paralele e njëjtë. Dhe unë mendoj që me këtë rast kërkush të kërkon në trafi, si kurse drita që se ka pas, në të qenë për që drita që në do dhe në ushin në dhe përveç kësaj, përveç kësaj do të duhet dhe me nazunit që s'ka vrisë të tjetë, por ne s'kemi nevojë për të njësë paralele shumë. Në këtë rast, unë, sekretari Komisionit të Ndërgjusë, edhe një hekë, kërë e konfirmoj, që që unë konfirmoj një mejla që Venera Berisha Marreni i kërësën është të petënja, që i kërësën të gjitha pika. Dhe rëzikohet humbja në kandidaturës, që të ka përësën, ka pikë me dojë, që që së të dojë në ushë, dhe po shkelët statutit, dhe po të rëvej që këtë janë penalisht gjyqësisht ajo e kita. Sigur ka kësha një kandidat që të plëcu këtë pika, unë personalisht ka kësha të recenzionin të atë. Ta nuk I kanë po mesin e tyne, në e kam zjelë, e kam gama të që është qashtu. Jo, nuk është. Nuk I kanë pika, të dashë, unë e zonë në kësë, unë e kasë që përëzit, unë e këmë kasë që një përëzit, unë e kasë, unë e kisë. Stefana, bom veç të një qysh qojë. Veç të një qysh. Me të bërë tani, me të një pytje, ka dhe të nuk I plëcon, ka dhe të nuk I plëcon putet keqë. Që kjo e që për ata që si donja, që a tjetër, që gjithë për ashtë. Nejse, si donja. Ose të që një palinë ka tjetër, si plëcon, për përshunit dhe si plëcon putet keqë. Se një ma të rejtë. Apo këtë profesor nga në Si plëcon e hitë. Profesor ma ka pasur pjatë.
ky këshill dhe ky komision ka dhënë përgjimin, nuk është në rregull dhe drejt që në shkryzim profesorin me jamu këtë drejt. Edhe kam një pyetje për direktor profesorin, Aurora Bakon. Me qenë se thotë profesor Shimi, profesor Filoni, nuk I kam të cu kriteret në qërë, e Aurora, unë I kam të cu. Unë Lecun ato që nga ka një ajo qika që në ka vëtë një gjithëshim, e qonë pëse si ka përcu. Ja ku në cek 5 ka me gjerë në dojnë, nuk I ka përcu. Ka shumë punime. Shumë punime. Po nuk I ka 5 si autor. Nuk ka monografi, profesorish. Nuk ka monografi. Dhe të monografi dhe punime. Ja ku më shpiku, po enë. Jo, orë. Unë me qaj se ja ka shpiku në vetë qimë. Nuk I ka përcu. Por monografi në vëqë që është të sistemi. Që da ka vëqë dhe shumë një Profesor Emrushi e ka të drejtën, ka konkludua, sikur se dhe profesorisha Ganimeshti, sikur se profesorinë Nekaj, të cilët e kanë statusin para pensionit, edhe kanë dash dhe ju ka leju menaxhmenti që edhe ata të përfshihen në konkurs, përndryshe do të ishte opcioni tjetër ishte të anullohej e konkurs. Se ka dalë gabimisht, të anullohej, veti në senat ka anullohën apo trimjane e kapitane. Mirë po, u dha mundësia që edhe ata të gjithë të drejtë mos diskutojnë. Kjo është një. Profesor Emrushi, vërtet, nuk ka punime, si që ka konstatu, ka vedru drejtë, se ka punime për tu avansu si ka pikët e nevojshme si pastat. Por, profesor Emrushi nuk mund të mohojnë që është profesor I cili ka dha një kontribut të madh në nxjerrjen e kuadrove, shumë kuadrove të fakultetit të mjekësisë, shumë specialista të hematologjisë, ka qenë shefi klinikës së hematologjisë, ka kontribuar edhe si udhëheqës koordinator I drejtimit të infermierisë dhe pra ka dhënë një kontribut të madh në shoqëri në aspektin profesional dhe akademik. Nuk I ka punime për atë edhe tani është pyetja. Atë rizgjedhet, të jemi të njëj, me të jemi të barabartë, me të njësoj si me profesorishën Ganimeshti, se të një profesorin e Mekaj ka përsu kushtet për të avansu, por me profesorishën Ganimeshti e ka statusin e njërë. Në anë tjetër e kemi propozimin e Komisionit Recenzus, që I ka shiku si pas statutit, e ka konstatu që doktoresha asistenta Venera Berisha Muharemi e ka një punim, ka një monografi, asë kësaj përkohet me statut. Por, në tjetër është në pikën 174, duke në statutit përkohet edhe përvoj akademike në profesionale dhe në fushën e caktuar dhe akademike. Tani profesor Emrushi ka përvoj si mësim dhënës, pa ma parasysh që s'ka punime e vërtet, në qëndroj, ka përvoj pune në mësim dhënës, si profesor. Se janë një
propozuar, ndërsa kandidatit E po të vazhdume mëra, e po të vazhdume mëra. Po të diskutojmë. E rushi po të vazhdume mëra. E vazhdua që të lasë. Atë që kemi në punë më shumë. Unë i dash në tavolinë dy opcione. Po të ju, Me vëllu, edhe direkcionet të shkollës akademike. Që të mos si asistente, që nga do Ne me dëshim asë njërin si kishim refuzuar, të dy kishim planu, jo dy, po edhe shumë të tjere. Po jemi në situatë që duhet me vendos ja për njërin, ja për tjetërin. Prandaj, opcioni ishte, profesor Emrushi ka përvoj në mësim dhënje, o zgjerë, që shë zgjerë e kanë zgjerë. Tash nëse kanë zgjerë, nëse kemi zgjerë, e kanë zgjerë. Ka përvoj do me thënë akademike si profesor, ka punu si profesor, dashtu i keq, dashtu i mirë, ka punu profesor asistent, ka punu profesor i asociuar, ka mjeku, ka menagju e hematologjin, ka menagju infermierin, ka dhanë kuadro, të vërtetë, i ka aspektin shkencor. Në anën tjetër, e kemi opcionin tjetër, asistente, e cila i ka përvojsa 14 vite, ky ka një 35 ose 14 vite, kjo si asistente, a i si profesor, kjo ka punim ka monografi, ky si ka. Kjo opcion, a të vërtet. Unë jam për të pozitë. Ky e ka kontrolë, ky është i zjetë. Dhe me borë i profesor, kena mundësi si këshillë. Pse po votojmë kundër gjeneratave të reja. Se këtë asë në shumë të karat dhe Profesor Nani, kjo pjesë tjetër, mos lutem. Mos diskuton. Mos diskuton. Ish mos diskuton. Ti ki po, që s'ka bu kush. Kjo është demokraci. Profesor Emrushi ka startu programa edhe në piliet e Konfidon, ajo por, njëta gjë është njëta paralele me profesoreshën Lamin e Klimin. Ka pas shans aty edhe të tjerë në fiziologji, dhe pa doktorat shkencës. Mirë po, komisioni ka dalë edhe vetë menagmenti ju ka leju që edhe këta të pynë në graduar të dirigjenën ose avansor magistrata. Prandaj, këtu ne nuk mund të votojmë për dy, nuk të votojmë për një. Unë i dajë si opcione, e drejta të secilit e jetë mendimin e vetë. Komisioni e ka arsëtimin e vetë shumë mirë. Është arsëtimi tjetër, opcioni të tjerëve që votuat për profesorën Emrushi. Tjetër, secili e ka argumentin e vetë. Jeni të lirë të votoni kush si të darë. Obrevis, ka shdekan se profesori, jo, pas e kemër vërgota. Ma jemi të usim në Po që bremes disa të bërshka mos gudër përse. E ceku profesori ka një kem ka bukë të ke ka. Pse po ka bojmë tash po kem probleme, tash edhe tash kem probleme. Na këtu në këtë rast, me kene Emrushi, o venera ne morë Emrushi, si kolegë. Ligji është ligji. Po po e morëm ajo 2 muaj 3, po shkoj nga pension, ai detyrimisht shkon në pension. Edhe s'ka nevojë ka tëra sa angazho. Ço konkursi sta leone hubni një vend punë, s'ka lidhje avenera hajdare se. Po flas para nis. Emrushi nuk i shkutur kontra te administrator se e këtë mësim të tush. Po pse po në qindi ose se Nëse, nuk mund ta diskutojnë nga kjo çështje nëse Ministria e Financave jep një vend punës ose e hek. Për arsye se qeveria kur ka dash ka qenë universitete dhe qeveria kur don mundet me hap konkurs për profesora sa dush, një sen është një argument e vërtet është. Katedrat
po mbyllen, domethënë studentat tonë po dalin mjek me 2 long gjenetik e me 1 long intern e me 1 long kirurgji, edhe 2 vjet edhe asnjë profesor të them. Prandaj, nuk muja Ministria e Financave edhe rektorati le të hap na kërkesën të bëndë të konkurs i ri edhe për 7 profesora në kirurgji edhe për 7 profesora në interne se ka nevojë se që aty përgatiten mjek dhe është interesi për popullatën tonë dhe për familjet tona. Ndërsa në rastin konkret, nëse konkursi po kërkon për i zgjedhje 5, atër le të votojmë. Po kërkon konkursi dhe zgjedhje hesë me doktor. Profesor, edhe unë kam qenë kandidat, edhe unë po, gara ka qenë, shtu ka qenë, një bashkë barabartë. Edhe janë vendimi i Komisionit të Cenzurës, për vendimi i Komisionit për Kuadra Shkencë, për vendimi i Komisionit për Ankesa, Këshilli i Fakultetit Mjekësisë dhe vendosur, individuale. Nas vendosim kështu shumë pa më vendosur Senati. Se po flasim se 2 saat këtu për këtë punë. Komisioni e ka dhënë vendimin e vet, komisioni tjetër ka dhënë vendimin e vet, çon në Senat na si shumë dur për të si para do. Pa kemi vlerë. E che vuol dire? Spomniałem che c'è që nuk është mirë ato që e tha profesor Daliu, duke pasur se di che puna le zgjedhjeve i këshiu dhe historisë Fakultetit të Mjekësisë, atëherë këshiu ka dhënë çfarë kanë. Kona nga ato të kaluar nuk do të thonë. Jemi këtu ku jemi, edhe do të merretu në aspektin juridik. Edhe qëndrimi do të përkohet atë ajo që pa diskutuar në çdo me uhapur. Interno tymër profesora e tonë kanë shkruar pension as në superficie. Po nëse është limiti 5, le të shkon propozimi 5. Nëse bëjmë më 6, na përmin 5. Mirë, atëherë nuk do të vazhdasim atë. Opsioni i parë ishte atë që përmenda më herët, profesor Emrushi rrjedhet ashtu siç është zgjedhur nga Mehmet Minci. Propozimi i dytë është propozimi i Komisionit për Cenzurës për asistent Venera. Kush është për propozimin e parë? Kush është për propozimin e dytë? Sa vetë? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Edhe 6. Sa ishin? A pa di që nuk është në grupto? Në të listë? Da e shumë shpikën e treshë. Edhe të da përgjetin a ma u një kështi. Referat për zgjedhjen e një asistenti italian të statistikës mjekësore në informatikë. Edhe të kemi një ankesë, Qëndrim Maloko, PhD kandidat, nga ankesën e tij pretendohet të ndërton kustet për të zgjedhur në pozicion asistentit student në statistikë mjekësore në informatikë, sepse ka përparësi bashkëpunimi me një shtatet pika një faqe dhe nuk i është marrë parasysh regjistrimit të studentëve për doktorat. Komisioni pas analizimit të dokumentacionit të prezentuar konstaton se sa i përket moshës mësatare të kundër kandidatës, ankesa kandidatet Qëndrim Maloko, PhD kandidat, është evaluar. Mirëpo kundër kandidatës ka përparësi civile, është specialiste dhe ka përvojë të punës si asistent e rrugës shkëlqyeshit 2013 dhe Komisioni ankesave propozon të këshillit timor dhe motivën e shkëlqyeshit. Specializim Këtë do të muasim me thonë që është specialiste e këtë. Vetëm një. Kur i përgojë partisë që kjo është specialiste. Vetëm një. Rina Horda, për kundër faktit ne duhet punojnë për asistent. Për asistent. Kërkohet nota mesatare edhe me doktorat, nuk pranohet asistent. Qose se ka mesatare. Mirë, ne kemi
punimi kuptohet aplikacija e statutit, apo asistent nuk qitet. Prandaj luftoj që të votojmë ashtu si e ka pasur. Shkojmë me buletini numër 34. Referati për zgjedhjen e një asistenti për dhënien praktike klinike infermieria. Profesorish, a kemi ankesa këtu? Jo. Referat për zgjedhjen e një asistentëve stomatologji preventive po ashtu jo. Nuk kanë kaluar në buletin, ne kemi kanë mendimin e herën e kaluar, a kanë vërtetë të thotë? Referati buletini numër 34. Kur na komisioni të kuadër? Nuk kemi po një tjetër të sa kontrolla se ka të shtuar. Janë partia për sa çiet të kuadër të sistemit të shtetit. Sa minus Faleminderit. Atëherë te buletini numër 33 ne u ndajmë vetëm se çështjet ishin në debate si problematikë. Domethënë, profesor, profesor Shpendelezi plotson gjithë shtatit e statutit për profesor ordinar, domethënë edhe ishte profesor është propozuar nga komisioni profesor Shpendelezi, profesor Sadrik Leka, edhe profesor Sulejmani Zhendon. Apo i thoni që është në rregull? Ka dikush kundër? Ndërsa për referatin, për buletinin numër 34, referati për praktika klinike dhe stomatologji preventive, s'ka pas ankesa, propozimi për pozitiv, apo i thoni si përse? Komisioni për kuadrë dhe shkencë për tipet tjera për komisioni? Komisioni për kuadrë dhe konstitucione ka shkruar propozimin, projekt propozimet e temave në master e edukimin e kujdesës shëndetësor dhe menaxhment shëndetësor. Për kandidatën Teurta Pojupi, me titullin Teknologjia arsimore në funksion të ngritjes së cilësisë në punën mësimore në shkollë, në mbikëqyrjen e profesor Dr. Ben Voti, Fakultetin e Jurisprudencës. Komisioni për kuadrë dhe punë shkencore ka propozuar të kthejë kandidatës për propozimit për korrigjim dhe mbajtësim të projektit. Në ndër, kandidatja Desarta Taganovic ka propozuar projekt propozimin e temës në master vlerësimi aftësive empatike në relacion me inteligjencën sociale, në mbikëqyrjen e profesor Asosh Dr. Merita Berisha. Gjithashtu edhe këtu, Komisioni për kuadrë dhe punë shkencore ka propozuar të kthejë kandidatës për korrigjim dhe mbajtësim të projektit, të të artikulohen në mënyrë shkencore probleme kryesore që adresohen dhe korrigjohet në sistemi i citimit të literaturës. Në 3, projekt propozimi kandidatës Valentina Regji një 2 kandidatëve për temën e master menaxhment shëndetësor me titull Faktorët e rrezikut tek nënat me lindje të parakohshme në popullatën e Prishtinës në mbikëqyrjen e profesor Dr. Naser Ramadanit. Dhe është propozuar Komisioni Shëndetësim Breshen kryetar, profesor Jasutor Dr. Naser Ramadani mentor dhe profesor Jasutor Dr. Merita Koçinaj antar.
Pastaj janë kërkesat për lejimin e hartimit për kërcet votimit të teksteve mësimore dhe monografive, këto që kanë arritur. Nga katedra e kirurgjisë, asistent doktor Agon Mekaj dhe doktor Gjonja Ha ka parashtruar kërkesën për hartimin e monografisë me titull Lëndimet e nervave periferik dhe trajtimi i tyre kirurgjik. Është propozuar Komisioni Licensurës në përgjigje profesor doktor Arsim Marina dhe profesor doktor Hysni Ariti. Asistent doktor Fahreddin Veselej ka parashtruar kërkesën për hartimin e monografisë me titull Kanceri i veshkës dhe Komisioni i propozuar recenzente profesor doktor Suzana Mandukateliu dhe profesor doktor Gjemil Bytyqi. Pastaj, asistent doktor Shkëndem Dulqi ka parashtruar kërkesën për votimin e monografisë me titull Anomalit kongenitale të organeve reproduktive të meshkujt dhe në barë ka vend ka rënë në Anomalit kongenitale të organeve reproduktive të meshkujt. Që mos është në rasoni. Po është rasoni. Po ka vënë teknike kur Mirë, profesor asistent doktor Astrid Hamza ka parashtruar kërkesën për hartimin e monografisë me titull Smundja hidatidoze e emergjisë. Recenzentët e propozuar profesor doktor Artur Krasniqi dhe profesor jashtëruar doktor Hasan Ahmeti. Nga katedra e epidemiologjisë, profesor asistent doktor Sehedin Muçaj ka parashtruar kërkesën për hartimin e monografisë me titull Epidemiologjia e brucelozës në Kosovë. Recenzent të propozuar janë profesor doktor Neser Ramadani, profesor doktor Yusuf Redukse dhe profesor doktor Salih Ahmeti. Për gjitha janë bashkangjitur edhe përcimet nga ana e katedrave. Edhe të titulli i doktor Shkëndem Dulqit është lëndimet e tendinës teksore të shplakut. Dhe e parë një të shkëndem Dulqit.